keni thënë të gjitha, në mm -hmm. fakt. Uh, qo, për të mosu në detajet uh, brëndshme të partizu, jo për arsye sekreti, sepse asë gjë nuk përbën sekret, por është një uh, uh, përpjekje të themi për të rienergizuar, në fakt, ne që e në proces të rienergizimit Parti Socialiste, në përkatitit e saj për zgjithet e ratës që do t'jenë pranverën e viditashëm. Kjo pa t'jitër kërkon Uh, ri uh, shikim, ri energjizim në sensin uh, e për cilës e mesajit, apo të mesajëve që ka partia socialiste, sepse mesajët ndryshme për cilën nga organizata apo nga, nga socialistë të ndryshme, ajo që është rëndësishme për mua është mesajët themelor, i cili është që uh, në partin socialist, dyrët dyr dyr e partin socialist janë të hapura për këdo, për këdo i cili ka një ndër, ose ka një dëshirë për të investuar të themi energjit e tia po të saj në zhvillimin e vendit në përmes pjesmarjes në partinë socialiste. Pra partia socialiste përkundur asaj që jemi mësua të shikojmë për 30 vitën Shqipërit të themi, ku njështë që ofronë partinë në partit të ndryshme, duke mm -hmm. përfshirë shpesherë dhe partinë socialiste, duke të themi gjatë ashtu, ashtu si që janë, që e shikojnë antarësina për pjesmarjen një parti si një mundësi për të përfituar privilegje, por jo, në fakt, ajo është një platform që i mundëson sej cilit, si pas përkacis, të themi, gjinore, përkacis moshës e me radhë, për të dhënë kontributin e vetë në një grupim politik, i cili në këtë ras partia socialiste ka një filozofi ose një vizion të caktuar për zhvillimin e vendit. Përsa të takon qëfar qëndrimi do të ketë partia socialiste në pushtet, në qeveriset vendit përsa e takon jo, në, në sistemi të, të taksave... Jo, nuk e dhe ati, po nga të smojnë të qka shumë interesante që të thatë satë sa më, më parë. Edhe në partinë socialistë, në fakt, kanë qënë shumë të andarsimet të cilat kanë pasur synim përfitimet personale. Asë që sës... kanë ndryshuar të shi tani në, në, në strukturë? Shko, gjëja më e kolashme që do të thoshe onë ty, do të ishte që ne jemi një parti perfekte, ne jemi një parti e cila e, kemi qënë imune nga të gjitha zhvillimet negative që ka ndodhën Shqipëri gjatë 30 vitëve po të thoja këta, e, ju do të kishën me të drejtë më të madhe në mërësimin tim, të më gjykonit si një njëri e, të komplet jashtë realitetit dhe si dikush që nuk një asgjë se si funksionojnë jo, në, në partit politike pa tjeti, në Shqipëri. Po, e vërteta është që ka ndryshuar në strukturë, që ka ndryshuar në garantonë në dishka është, se, është, që individ saktuar është, sot që flasim nuk fute në parti për të përfituar? është, jo, unë mund të themë kush është qasja e parti socialiste, pra uhum. ne kemi hapur dyrët për gjdo të ri dhe të re, burë dhe grua, uh, profesionist i një fushet caktuar apo punëtor, për të gjithë njerëzit që kanë uh, dëshirë për të kontribuan me idet tyre, me vizionin e tyre për zhvillimin e vendit, sepse ne jemi parti socialiste në pushtet për do më përën 12 vite, vitin arshumë, pa që konsumi bëmë punën e ti, por ne mendojmë që Partia Socialiste përveç punëve shumë të mija që i ka bërë dhe dani, ka akoma shumë për dënë për Shqipërinë. Dhe kjo është arsua sepse ne Do të ofrojmë afer vetës, duke pas parasyrës edhe se shfar përndot me partitë të teja, pa që njërës janë të lirë për të zgjedhur këdolloj partije që ata mendojnë për të zgjedhur, ose që u përstatet me ide dhe tyre, por mm -hmm. ne mendojmë që partija socialiste është partij për shumë për të mosfyrën shumë detaje, por ne e, kemi pas vënë re ose kishim para e, këti ushtrimit, themi, për gjatë 2 ose 3 muajve të fundit, kishim një përbërje në Partinë Socialiste ku vetëm rreth 12% e antarësisë Partinë Socialiste ishte rinit, themi, në në moshën 30 vjeqë, nga mosha 16, sepse është mosha më e ullët ku mund të antarësosh në një parti politike në Shqipëri, ndërkohë që mosha dhe në 30 vjeqë i konsiderojnë të rinjë, ose freshë, mm -hmm. që i themi ne. Dhe kjo është përmirësuar, qëlimi jënë është përmirësuar dhe në masën 30%, sot që ne flasim është përmirësuar dhe në masën 23%, apo pjesmarja e, e grave dhe vajzave ka që një përqindje rreth 25%, sot është maj latë, është 30% mm -hmm. që do të thot, e, e, ose për të parë dhe raportet e tjera, sepse në komunitetet të ndryshme e, kanë rol, apo kanë vlerë më të madhe të themi disa, së pozojmë po marë zonën time. Zona ime është një zonë malore që ofronë turizm të shkëllqyja që është dibra, që ofronë edhe prodhime bujësore dhe bektorale fantastike, dhe në këto uh, fusha, në këto zona të themi do të fokusohme për të rritur antarësin e partijës mm, socialiste qa, edhe mëtejnë. Sinoni edhe, më edhe të djatë të i bëni pjesë e partijës socialiste? Ky koncepti i majtë i djatë, në fakt, vetëm Shqipëri kanë qëmë partizantë. Uh, kam prasyrsh eksperiencen personale dhe eksperiencen personale nuk e kam patur në një vend ish komunist, apo një, pa tjetë në Shqipëri po, por në një vend të uh, ish të influencës sovjetike të themi, por një vend tjetër. Dhe si tjil, ndarja e, nuk ndarja ka ndarje me thikë. Vetëm Shqipëri ka pas ndarje me thikë, që një zone caktuar të azëm kamza, ka qenë gjithmon blu, gjithmon e djath, bastion, po. një partia, apo skrapar i famshëm, besoj ku në fillim vitet 90, ose në mes të vitet 90, ku e, kishen nga ta që mendoni që skrapar i shë ka që i majtë, ka që i kuqë, mm -hmm. themi, sa që e, sugjeroj që mund të ndërtojt dhe një mund rrethues për ta izoluar, në mënyrë figurative, kjo sepse nuk mund të të bënin. Pra, nuk ka kufi, njerëzit janë ndarja midis të majtës e djathës është shumë fine, është shumë e vogël dhe nuk ka si gjithë keqe sepse njërz të saktuar në një moment të saktuar e gjenë vetën tek e majta dhe një moment tjetër tek e djatha. Pra, dalimi një dësë dyave është shumë e vogël, është rëndësishme dhe njërzit asë një nuk gabojnë. është rëndësishme që për atë parti për cilën voton shumica e elektoratit, do të të që ajo parti e meriton që të drejtoj vendin, e meriton që të marri përgjëjsin, jo privilegjin, përgjëjsin për të drejtuar vendin për 4 vite. Mm -hmm. Dhe ne kemi do të bëjmë 3 herë nga 4 vite dhe jemi të bindur që edhe me reorganizimin, me reenergizimin që pojë bëjmë partijës socialiste prej e, në fund vitit kaluar e Do të vazhdojmë për gjatë gjithë t'i viti dhe në zjetët e ashme, me ndojmë që do të shtëm dhe një mandat të katërtë partijës socialiste. Në mm, qartë, du e thaltë natyrshëm, gjithë t'o vite në pushtet dhe kanë konsumuar, le letemi, për marvesh e fjale partijës socialiste. Këndijet më shumë këj konsumë?